Pa pak se dy vite në krye të Pentagonit, sekretari amerikan i mbrojtjes Shkak Hagel jep dorëheqjen. Lajmi është konfirmuar gjatë një konference për shtyp të presidentit Obama, për krah të cilit qëndronte Hagel. Ndonse gjatë fjalës së tij presidenti Obama foli për integritetin e lartë të zotit Hagel. Mediat shkruajnë se shkak për këtë dorëheqje është strategjia që SBA apo përdor për të luftuar ISIS. Shkak has been an exemplary defense secretary. Dëshiroj të falenderoj Zotin Hagel për integritetin profesional dhe klasin e tij në ushtrimin e detyrës si sekretari mbrojtjes. Kam qenë njerëz zakonisht me fat që kam patur Zotin Hagel për krah dhe falenderoj ata për kritikat e vazhdueshme ndaj qëndrimeve të shtëpisë së bardhë. Hagel do të qëndrojë në detyrë derisa presidenti Obama të emërojë një tjetër emër në krye të Pentagonit. Më herët New York Times shkruajti se Hagel jep dorëheqjen për shkak të presionit të madh në lidhje me strategjinë që po përdor për të luftuar ISIS. Ndërsa CNN shkruante pak ditë më parë se Hagel i ka bërë një memo presidentit ku tregonte në hollësi shtrirjen e ISIS dhe kritikonte strategjinë e shtëpisë së bardhë për përballjen me këtë kërcënim terrorist. Vendimi i presidentit Obama për të emëruar një senator republikan si 68 vjeçari Shkak Hagel, veteran lufte, u mbështet gjërësisht në Shtetet e Bashkuara.